Aksioni i policisë për kryerjen e kontrolleve brenda kampit Ashraf 3 në Mans, ku strehoshin muxhahedinët, është kryer në respektim të ligjit. Ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi ka folur për herë të parë për aksionin nga Korça, ku ishte i pranishëm në konstituimin e Këshillit Bashkiak. Ne natyrisht jemi të vendosur që të mos lejojmë të krijohen ishuj ku te kalohen ligjet. Ne jemi treguar tolerant brenda kufive të lejuar. Natyrisht me këtë komunitet ne do të vazhdojmë të jemi vend pritës. Ministri i Mbrojtjes nënvizoi se asgjë nuk do të mund të justifikonte sulmin kibernetik të Iranit ndaj Shqipërisë. Ndërprerja e marrëdhënieve diplomatike me Iranin ka qenë një veprim natyrisht i drejtë, por edhe i matur, në kuptimin që ne vetëm pasi morëm evidenca shumë të qarta, mbështetur nga partnerët tanë, nga FBI, nga divizioni i Microsoftit, Microsoft DART, edhe bashkëpunëtorët e tjerë, aleatët tanë, NATO, vetëm atëherë ne, pra mbas evidencave të qarta, ne vendosëm të prishim marrëdhëniet diplomatike. Nuk është një akt i lehtë, duhet të thënë, është një akt i guximshëm, sepse Irani është një fuqi për fat keq në botën kibernetike, por ama ne një lloj siç reaguam në këtë rast do të reagojmë sa herë që cënohet siguria jonë kombëtare. Peleshi tha se Shqipëria është vend antar i NATO-s dhe do reagojë me vendosmëri ndaj çdo cënimi të sigurisë. Burime të policisë thonë se pas incidenteve të shënuara gjatë kontrolleve në kampin e Manzës më 20 qershor janë shtruar patrullimet e forcave të rendit dhe monitorimi situatës në zonë.